Selamu alejkum. Përshëndetje kitve, mirë se vini njerëz me një video të re që ka të bëj me fejen islame, me këtë Ramazan të ri, me këtë fest të bukur, a mujna, zdi a mujna mi thonë fest, po, është normal që është fest e muslimanve, edhe kejt muslimanve urime, kështu thonë Bajramin. Kejt muslimanve urime Ramazani, inshallah ka mu koni muj i mirë, edhe sa ma shumë i lehtë, dhe shqipet e mia, jena me një loj ku ka të bëj me fenë islame. Kena mi lujt edhe do loja tjera në qëtë video me fenë islame, ama tash pi fillimit për ja nismi me qëtë loj. Edhe shqipet e mia, kanë me ardhë shumë do video të mira për edhe që është Ramazani, kanë me ardhë shumë do video të mira dhe po vazhdojmë s'po mi ko, mos harroni me bo like, subscribe dhe let's go. Ok, shqipet e mia, do me thonë, ok, dashin ato shku në xhami. Ok, Iman Ali, ok, që kjo e kopi Koranin edhe dol, ok, do me thonë, që. Bro, far loje e bukur që kjo, bro, loj, ah, këto ka kanë vajzat nalt, na. Ah, që të folën vajzat, se burra bashkë me gra, me djemt me vajza nuk ban më fol, është edhe ndalume. Ok, hajde po folmi. Ok, what? Ah, mu bo imami, mu bo huq, po lëp ka diçka tjetër, shqipet e mia. Bro, me ta lehtësu shpirtin pasha zotin me shqipet e mia. Pasha një Allah, loj ma të mirë, qëre be bro që po falët ki djali, ki karakteri jem. Jo, bro, shumë një loj e mirë, pasha një zot. O bro, që kjo vajzë është ato lip. Oh, na lëndritat. Jo, bro, është shumë një loj e mirë, atë më pëlqy mu shumë, bro. Hajde ta bëjna një dua, ok, që kjo është më lutë më duket. Kjo është më lutë, ok. Ti, ah, me pi çaj, ok, se zakonisht në Ramazan pin çaj këta. Normal, dhe në pi, kejt muslimanët pi. Ok, kjo është me marr abdes. Bro, pasha zotin një loj, shumë e mirë. Ok. Shumë një loj e mirë, pasha një zot. Take, shumë që kjo take nuk jam të kuptu, po. Të dhe thonë që kjo është xhamia, shqipet e mia, o bro, veç këshër emni i Allahut. Bro. Ramadan Mubarak. You want like candy? Yeah. Ah, që ma këtë kapuqin? Ah, okej, që po të me marrë. O bro, këto float s'perin bashkë mirë, më po mirë. Okej, do me thonë që kjo po thot, që me thonë urime Ramazani. Ok. Ah, kjo është më bo sigurimi i xhamis. Ok, jo, nuk po du. Hello, where are you? Do you want to teleport? Hey, përshëndetje, do me të transportu dikun? Hajde. Taxi station, hotel, hajde në hotel për. Ok, do me thonë që kjo është hoteli. Bro, veç këshërbe xhamia, se e bukur, o. Vallaj, shqipët e mia. Që si loja neve na përshtatë edhe për kanal me knaqësu, që me thonë. Me edhe një shije të mirë kanalit e me kësi loja, bro. Kejt ok edhe horror kom li qa dusha ma, që si loja, nuk e di, bro. Shumë një lojë e mirë, që po më ishe edhe më fal, bro, shumë një lojë e mirë, vallaj. Okej. Shovo? Ah. A shovo, okej. Dhe me thonë shqipet e mia, po do me hi të loja tjetër, më duket është në Mekë ose në Medinë, aty ku u kon Muhamedi alayhis salam. Inshallah po shkojmë, ama në Roblox e kështu, alo s'kina bo renët. Inshallah kështu në jetë reale i bojmë renët dhe shkojmë, kejt muslimant inshallah shkojnë, dhe mjerë po vazhdojmë të loja tjetër. Let's go! Okej, shqipet e mija, tash jemi në Mekë dhe në Medinë. Nejse, në Medinë si jemi alo, po në Mekë po. O bro, shanë dy qabe këto, okej. E lajmë se për shanë, o bro, arabisht po shkruajnë qëta, bro, nuk e di. What? Sa i shpejt ke që kë? Okej. O, edhe unë i shpejt, opa. Bro, what? What? Okej. Ah, që ku kon këto? Që ka nejtë kitë profet. Wow, bro, a qëtu ka një jetë reale, a? A ka mundësi më konë qështu shqipe? Po besoj po, se i kom po paka shumë të video. لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك Bro. لبيك إن الحمد Far loje, bro, what? لك والملك. Jo, bro, far loje është kjo, ka që mirë. لبيك اللهم لبيك. Okej, najna të fol tash, të ke dalë që të edhe një herë ma. والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك لبيك. Okej, bro, far loje e mirë. Okej, edhe hoxha e nali zonë, nuk e di pse. Do me thonë që kjo qabja. Okej, shqipe, a muj me eksploru ma shumë? A muj me dalë për? Po, what? Ah, këto me hongër, me bo në sen, okej. Po do me eksploru pak venin. Okej, nuk pe di pse po më del kaq i madh emri, po nuk. Nejse. Oh, bro. Ah, po, që janë të ndërtesat të mëdha këtu që. Hajde të provojmë të shkojmë te xhamia. O muj me hi në xhami, bro? Jo, nuk pe lëshon ato për me hi. Okej, bro, një loj. Nuk ka konë, wow, një loj për me lujt kështu, ama kështu, me islam, bo, ka të bëj me islam, o i shqipet e mia. Okej. Ma shumë s'po disha me bo shqipet e mia, se këto që ka? Okej, këto, okej. Shqipet e mia, inshallah që kjo video ju ka pëlqy shumë me islam. Mos harroni, inshallah s'keni harru me bë like, subscribe. Edhe bye bye, ju dua shumë, agjerim të lehtë.